Ardian Sadiku nga Ferizaji, I cili nisi aktivitetet e tij me alpinizëm para disa vitesh, tani ka një sfidë më të madhe. Pasi I ngjiti disa nga majat e vendeve shqiptare, ambicjet e tij u rritën dhe tani do të marr rrugën për në Turqi. Sa e ngoti, tashti për anën fizike jam përgatit mirë shumë. Edhe rrinë non-stop në hiking ecje shumë të rana, jo të leta, zakonisht duke bo hiking bit 20 km më shumë, mrena ditës. Përgatit e psikike, mendoj që jam shumë mirë, për të ona financiare kam qenë më dopt, por për fatë mirë kam gjetë sponsor, që është klubi Rinan, e cili I sponsorizon trit me ambicjet e ty në qëllimet e tyve, Për të pak këto trijat nuk mund është me shku në malë, mendoj. Por në dytë parat jam shumë mirë, dërsa në të financiare jam pak më dopë, por po arri me gjithë mirë kuptim në shështri në të sponsor të ndryshëm, kështu që kësaj Araratën e kam falë klubit Rinan, I cili ma mundësoj, me dhe mendoj që jam gati, por nuk jam në atë kuptimin të ngrisë vetën në qelë, por arri me kam tokë edhe besoj që dal ka dal ka marri. Për të ngjitur një maje të vështirë si kjo, pa dyshem që kërkon shumë përgjegjësi. Si fillestar mendoj, duhet të ketë një përgatitje fizike, spari, por mos me menjanu e përgatitje psiqike. Më rëndësishme është psiqikja, se për ndryshë nëse shkon në një malë më u dorzu, kur nuk kemë arritë maje. Në malë, ose në ecje, do shme dalë me mendjet shumë të fort, me përgatitjet fort psiqike, edhe pas taj fizikja dyqysh bëhet. Po për ndryshë më shumë do të mu ka një përgatit psiqikisht, me shkun maje, mu knaqë, me shëqnit mirë, edhe me ecë nga ka dalë ka dalë, jo me marë me vrëllë, me të regu vetën ato që jam shumë I fort, po me shku për qefi, sepse mali të njerë të regu të edhe më I fort se ti, e shpesher, jo vetë njerë. Për ndryshë shko, knaqën në malë, qaj është më rëndësishme, me shëshnit mirë edhe me ecë ka da ka dole me shiu natyre. Dhe duke pasur shumë malje në Balkan, Sadiku të regon pse pikres gjodhi Araratin. Kur I arrita disa majet mlaja, edhe korabi nuk dalën prej maja matë mlaja në Balkan, ka një diferencë të vogël prej 100 metra, Dëshiroja me arrit diçka ma të lartë, diçka ma sfiduse dhe mundësia ma e mirë dhe ma e letë që mërë ka Turkia. Për shak që nëse sportistë dhe vizat nuk I kemi mundësi që me marë kur dojmë dhe Turkia ke një mundësi ma e letë dhe ma e mirë edhe një të nku me arrit një maje shumë të lartë që është 5137 metra Araratit e cila është sfiduse, jo shumë e rëndë, por është sfiduse sepse Vetë si Ardian deshta me provu vetë në një nalësi 5.000 metrë. Edhe ato ka sfida ndryshme, jo fizikë, janë sfida që trupi ma nuk është në kontrolën tonë, është diçka ma shumë se ti. Edhe kështu që deshta me sfidu me po vetën, a janë për majet larta, pse ju në tarmën edhe diçka ma lartë me shku. Gjithmonë mali kërkën për e te, halo ma shumë. Nëse dike arrit 2500, na përshkojmë 2600. Se gjithmonë kërkëj, për vetës me pohëllë më shumë, me sfidu vetën endë më shumë. Arritja në cakun e dëshiruar të sjellë kënaqësi të pa imagjinueshme, por e gjithë rruga ka edhe vështërsi të saj. Ndryshe, alpinizmi ndimoi edhe në largimin e frikës së tij, edhe pse ndodhi rastësisht, ai më nuk e imagjinon vetën pa u ngjitur në malje. E kom pos me dy mene me shku në hiking, kështu që jam ftu prej vllaut, edhe kemi bo një hiking në Rugu, në Liqenat, ka qenë eksperienca jam e parë, ka qenë e vështirë, se kisha frikë prej disa pjerëtësive, po në kalimin e kohës të mësuva. Edhe pse frika ishtë non stop me mu e bashkë, po kështu u dashërova me një farë mënyre në male, në natyrë, edhe për ati momentit të bona I pandashëm prej mollet. Po thuaj se shka gjitha javë, gjitha dyhen javë, ose varet për eventë ndryshme.
Kështu, 27-ori do të mbetë gjatë në kujtesën e 26-vjeçarit, për shkak të ngjitjes që do të bëjë në majën e Araratit. E kusinon të arrijë një rekord me ngjitje të 44 majave më tej.